Nuk janë në teatr, e as në ambientet e serialit O Samir. Kësaj radhe aktorët e tij zgjodhën spitalin e pediatrisë në Prishtinë për të shpërndar dhurata, por bashkë me stafin mjekësor pritën ministrin e shëndetësisë që të nisin aksionin. Kur erdhi Urani Smajli, pati fjalë të mira për aktorët. Këta tash e kanë kuar më nxënt, është kua e zgjerime, është kua viti 3, domon prapë se prapë kanë doni ku. Të gjithë bashkë filluan të shpërndajnë dhuratat, vetë fëmijët ju gëzuan këtë aksioni. A për të pëlqen që kjo dhurat? Mere, e këzofsh, a e ojna bashkë qësh. Ja, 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 e qelë ma vunë. Batutat mes aktorve e fëmijëve nuk undalen gjatë. Gjestet të tila humanitara, aktorët thonë se do të bëjnë të gjithë për të ndihmuar sektorin e shëndetsis. Qovë se angazhohemi të gjithë nga pak, mendoj që këna me shtyjë shumë atutje e shëndetsin, sepse është diçka primore, domosdoshme, nevojshme, gjithë jemi prind, gjithë kemi fëmijë, mendoj që duhet me pas trajtim të mirë. Bile këta pëndjen mirë që fëmijët argëtohen me skeqet e tyre. Për këtë pozotohen se nuk do të mungojnë edhe aksione tjera. Ne jemi bukur krenarë që fëmijët na përcjellin, edhe është një dashni shumë e madhe për fëmijëve të cilët nuk rrajnë, janë shumë sinqertë. Na e bëm një aksion shumë të vogël për ta, besoj që nuk do të jetë aksioni fundit edhe prej komunitetit artistik. E ministri shëndetësisë Urani Smajli tha se mbështetjet e tilla nga grupe të ndryshme sociale mundsojnë që të punojë edhe më fuqishëm në ngritjen e kushteve në këtë sektor.